Ota. Ota Oliver Twist. Po. Po këto këtë fjalë kryqë ato, qëto mi a dhonë fëmijëve të me, u i t'i bojnë. Për shambull e bon, haj. Drejtori Radio Cimerave Flamuri ka hutuar në Dubai. Depoja më mirë në Kosovë, te mamë. Uti. Mirë, kaka. Jo gnos, qysh është Dubai? Qysh është Dubai? Shumë mirë. Me po, me po, o s'po ta çoj kë mall në Kosovë, siç. Do të të jenë anën e majt ka dera lala këtu xhen ty këtu, edhe kry, do shtam misioni. Jemi të detyruar ta përfundojmë intervistën. Miro dëgjofshin, do tash koha për muzikë. Shkoveni pikë.